Ekspertët e Komisionit të Venecias kanë mbërritur në Tiranë për të dëgjuar të gjithë palët në lidhje me debatin nëse presidenti Ilir Meta e ka shkelur apo jo kushtetutën. Takimin e parë, delegacioni e ka zhvilluar me përfaqësuesit e Partisë Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim. Prezidenti Republikës ka garantuar, i dha garancinë shqiptarëve, zgjedhësve shqiptarë që zgjedhjet të bëhen në një moment të dytë me kushte më të mira. Pra, parlamenti përpiqet që të shkarkojë presidentin dhe në këtë lojë të turpshme përpiqet bëj palë institucione ndërkombëtare, cilat janë shumë qarta lidhur me këtë. Më pas, delegacioni i Venecias ka zhvilluar takime me Partinë Socialiste dhe opozitën parlamentare, si dhe kryetarin e kuvendit Gramoz Ruçi. Në mesditë, ekspertët kanë takuar presidentin e Republikës Ilir Meta, i cili në rrjetet sociale është shprehur i kënaqur për praninë e tyre në Tiranë. Meta ka theksuar se në rast se rekomandimet e Venecias do të ishin marrë parasysh në të kaluarën, vendi nuk do të ishte në këtë situatë, duke u referuar reformës në drejtësi.